si grua bashkëshorte e nën, gjukoj se ky është një moment vendimesh për të marrë përsipër përgjegjësi. Gjukoj që nisur nga vetja fillon ndryshimi. Gardhi shtëpis, lagja ku i e rritur, shkolla e parë ku i edukuar, të gjitha këto më çojnë mua në Tropoj. Sot, shpall kandidaturën për primaret e Partisë Demokratike në Tropoj, duke besuar se me mbështetjen e patriotëve të mi, pas këtij procesi demokratik, do të jem pikërisht unë, që në përmjet një fushate model, do të rikthej bashkin në krye të punve, halleve e derteve për çdo tropojan e tropojane. Unë do të angazhohem për një proces të rregullt, të ndershëm dhe korrekt, sikundër nuk do të pajtohem me as edhe një vot të deformuar, e aq më pak të diktuar nga faktor e aktor që duan ta minojnë këtë proces. Jam në Partinë Demokratike që në ditet e para të saj. Jam student e dhjetorit, kam shërbyer në shumë institucione e deri në kuvendin e Shqipërisë, por asgjë nuk më motivon kaq shumë sa të shërbej vendlindjes. Në Tropoj nuk ekziston më asnjë lloj shërbimi ndaj qytetarit. Qeverisja e keqe i ka bërë tropojanët të marrin rrugët e emigrimit, duke lënë bosh një zonë që e ka bekuar Perëndia me pasuritë e saj. Për këto dhe shumë arsye të tjera, do të jem pjesë e garës me shpresën se demokratët e Tropojës do të më besojnë mua fatin e qytetit për të rikthyer atij edhe banorëve të tij gjithçka meritojnë. Gara tashmë është e hapur, e lirë dhe nuk ka më vendosje në lista nga kryetarët. Vendimmarrja është e antarëve dhe simpatizantëve. Ndaj ftoj të gjithë demokratët e Tropojës të bashkohen projektit tim për të rikthyer vendlindjes tonë atë çka meriton. Të nderuar tropojan, vendimi për të ju shërbyer ju e për ta bërë të shkëlqyeshëm qytetin tonë është i imi. Tani më realizimi këtij projekti është në dorën tuaj. Zoti ju bekoftë.